Ndau publiku në dysh pas lidhjes me Beatrixin, Donaldit I ndodhe papritura, aktori zyrtarisht është shqiptari numër 1. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Donald Veshaj prej javësh është njeriu më I komentuar në showbizin shqiptar. Aktori I njohur I humorit u pëlqye dhe u kritikua njëkohësisht duke ndarë publikun në dysh mes konfirmimit të lidhjes së tij me Beatrixin. Por pavarësisht komenteve pro dhe kundër, buja e Donaldit ka kaluar çdo limit duke u shëndruar në njeriu më të kërkuar në Google në Shqipëri. Dhe kjo është zyrtarisht. Këtë e ka bërë të ditur Tom Kallanxhi, themeluesi I Big Media Expert në emisionin ku ishte ftuar. Njëriu më I kërkuar sot për sot është Donald Veshaj, është edhe sipër doktorit Sali Berishës, ka thënë ai.